Kjo është punë jashtëzakonisht cilësore. Unë mendoj se nuk janë bërë ndonjëherë ndryhyrje kaq cilësore në infrastrukturën Shkodër. Ju e keni parë edhe në disa ndërtime të tjera. Është një bashkëpunim shumë i mirë që kena edhe me kompaninë. Mendoj se nuk ka nevojë për fjalë. Kushdo që vjen e shef e kupton çfarë cilësie të punimeve është, një kod shpejt, të organizuar. Ky është standardi jon, edhe unë mendoj se në kompleksin e saj, bashkë me ndryqimin rrugor që është lehtë, bashkë me sistemimin e pemve, me sistemimin e rrugës bicikletave, pak më vonë dhe me sistemimin e trotuareve, ne do të kemi infrastrukturën në Shkodër të këtij modeli. Unë jam shumë i kënaqur me punën, jam shumë i gëzuar që arriti ta mbarojmë në kohë rekord të ndërhyrje.